Akademia e futbolit e Elbasani nisë këtë të djelë rukëtimin e saj në kategorinë e dytë, me petë kënë një skuadrë pretendende që do të synojnë gjithje një kategori më lartë. Vërde blu do të presin në shtëpi skuadrën e luftotarit, me synimi për da njësë në barë edicionin dhe marë tri pikët. Marin fundet e dilemat sa e përket stadiumit ku do të luët kjo ndeshje, dhe është vendosur që do djelë në orën 14 Elbasanasi të presin kundështarjë në Elbasana Arena. Në një situatë të tillë ka nisur dhe organizimi nga ana e tifozërisë për të ndjekur skuadrën nga shkallët e stadionit dhe dhënë mbështetjen e tyre për të vetëm skuadrën të qytetit aktualisht, e cila u krijuar vetëm një vit më parë dhe vjen në këtë kategori me petkun e skuadrës kampionë në të tretën. Pritet një interesim i madh nga anës sportu dashësve për këtë përballje, edhe për faktin se klubi ka vendosur çmime simbolike për ta parë takimin në stadion, me biletat që variojnë nga 100 deri në 300 lekë në tribunë. Verde Blut kanë bërë shumë investime këtë merkato vere, ku kanë afruar lojtarë cilësorë, të cilët të të japë një ndimë se për kjetë realizimit të objektivave. I fundit që i është bashkuar skuadrës është ishë me sfushori flamurtarit Alket Selhaka, si dhe futbolistët Arsen Leshi me Albi Gjolenën. Sa ka që mbështetja nga anë e bashkise qytetit dhe krye bashkjakut Gledjan Latjan nuk do t'i mungoj, duku u kryuar të gjitha kushtet për të bërë një kampionat dinjitozë.